Regjizor, skenarist, por edhe student të arteve filmike, ka disa vende të Ballkanit ishin pjesëmarrës në evenimentin ndërkombëtar që u zhvillua në Dropull. Nata e fundit e edicionit të 5 festivalit të filmit me metrazh të shkurtër këtu në Vrisarat të Dropullit do të përmbajë shpalljen e fituesve të këtij festivali. Pritet me interes, jo vetëm nga të gjithë pranishmit, jo vetëm nga artistët të ardhur nga disa vende të Ballkanit, por edhe nga opinioni vendas, nga opinioni Dropullit. Zonësit e shkollës së bashkuar Bulerat, me ndihmën e specialistëve të ardhur nga Greqia, përgatitën gjatë këtyre ditëve 2 pjesë filmike. Filmin vizatimor të cilin e përshtatën me tekstin e 3 këngëve nga grupi polifonik Zonjat e Selos, si dhe një film të shkurtër me indicje nga e legjenda e ujit dhe të Nuses në shpellën monumentale të Shkotinis. Drejtori i festivalit Zoti Kosta Zhonga shpreh kënaqësinë e tij për mbarvajtjen e edicionit të 5. Do të them që ky festival ka qenë më mirë nga gjithë festivalet e tjera. Siç e mban mend që festivali i parë filluam me 3 ditë, dolën me 5 ditë, vazhduam me 7 ditë. Edhe mund të them se 7 ditë e bën për arsye se pati prurë më të mëdha, filma më shumë. Patëm si vjet filma jo vetëm nga Shqipëria, nga Greqia, që kishim nga Kipro, kishim nga Maqedonia e Veriut, kishim nga Kosova. Madje patëm film edhe nga Norvegjia, një film, edhe nga Amerika, na dërguan. Nga 40 filma të prezantuara, prej të cilave 33 ishin në konkurrim, pasi 7 ishin prodhime të studentëve. Është filmi Roger, si film, vendin e parë që mori, është një regjisor grek i ri, ndërsa vendin e dytë për regjim më të mirë mori Aleksandr Skura Alkionides, për skenar më të mirë Krisa Vasta e Fivos Kondojanis. Gjithashtu kemi çmim për kinematografinë më të mirë që ndahet, është përsëri për filmin Roger, është Thanos Mitsiu. Gjithashtu kemi një seri që nuk është e treguar nga Sara Hoxhaj dhe Farmer Blues nga Iber Deari, që është nga Maqedonia e Veriut. Ky eveniment u vlerësua edhe nga banorët e Dropullit. Ishte një nder për fshatin tonë që krye ky festival. Kishte pjesëmarrje mjaft, kishte cirk, kishte dokumentare, kishte 6 filma çdo mbasdite. Edhe ishte kënaqësi, domethënë ishte një fëmijë të vegjël, ishin mosha të ndryshme, edhe që dhe në fshati dhe në Visëraja morën pjesë, po kaluam një javë domethënë ndryshe nga të tjerët. Ceremoninë përmbyllëse të aktivitete përshëndetën deputeti i Qarkut Gjirokastër Zoti Pirodhima, si dhe kryetari i Bashkisë Dropull Zoti Dimitra Ktoli, ku ky i fundit u parashtroi dhe një kërkesë organizatorëve të festivalit, një ditë nga edicioni 6 vitin e ardhshëm, të zhvillohen në një nga fshatat e Pogonit Malor.